Pes herë përmendet koordinimin me aliat, keni pas një takim në fund në antorit, mos, mos gabovësha me Gabriel Escobar, zyrtarin e State Departmentit për Balkan, a jemi ka flasim, ose qka është, qka mund të bëhet publike prej pre ati takimi, pse me, me kash lehci, po konstatoni që s'ka koordinim kjo qeveri me, me shtetet e bashkuarë. Unë isho rezultate në, në, në teren. Mm. Unë isho faktet që kanë ndodhë gjatë këtyre tri viteve, në veçantit gjatë këti viti. Faktet janë këto. Dialogo ka degradu nga dialog për njoj reciprokën e dialog për menajgjim situatave. Ishte para e dyta. Faktet tjetër është që Kosova është në, në masa nga bashkimi evropian. Janë rreth afer 300 milion euro mbështetjen nga Bashkimi Evropian për Kosovën që janë të bllokuara. Fakti tjetër i tretë është se Kosova u përjashtu nga e, Defender, defender 23. 23. e e plot e plot të tjerë. Por këto faktet në po po i lëm çfar çfarë bisedo, çfarë lloj koordinimi bën çeveria me aleatët Mm -hmm. farë propagande bënd para opinionit të publik e tjera tjera, faktet janë këto, që dialogu ka degradu, u shkryu status quo e re për 7 vitët dhe 10 vitet e ardhshme do t'jemi në këtë, është rrit pasiguria politike nuk është duke u dialogu ma për njoj reciproke, po duke dialogu për evitim të situatave të konfliktit atje, faktet janë këto që këfori e ka katërfishu prezencen në në veri, faktet janë këto që ne jemi ba shtetë që prodhojmë lajme të, të konfliktit të, të mund shumë të trazirave të pamundësisë një bashkë eksistence në veritë të, vendit e tjera tjera. Në vend që të prodhojmë lajme për progres ekonomik shëqëror, për integrime e Evropiane, për bashkëpunim me menatën, për ata qesim edhe një hap tjetër. Ne i dim për ngesa që kemi në integrime e Evropiane. janë edhe 5 vendës që së nga një Janë edhe 4 vendës tjera të Natus. Natus, që endë në ka në njoft, po duke të regu maturin e nevojshme shtetërore për të leviz drejt integrimit e eurat, ndik kryon të kërion situatat të reja të bashkëpunimit me me to. Si që është mëri marveshja stabilizim asusimit. Marveshja e stabilizim asusimit është e karakterit të veçant, me një njenë specifik, ka vy Kosovë në mardënje kontraktuale me bashkim në Europian endë pa një orë dhe pes vendet të të, të... tjerë. Pra, këtu e fakt në tëren. faktit në të rrenë, faktit degradim i procesit të dialogë dhe bashkë me këtë i, mm. i konsolidimit të shtetësisë se Kosovës në rrinë në nërkontarë. U bën 3 vjetë, fakt është që nuk kemi asë një një ujë tëre. fakt është që nuk kemi asë një antarësim në organizata nërkontarë. Fajsoni e këndoni, po faktet janë këto, anë vje mirë më kjo, absolutisht jo, absolutisht jo. Se është, është, imperativ i çdo i çdo mazhorancë, i çdo çeverie që e gjen si vendin në një situatë të, të caktuar e e avancon më tutje. Edhe çeveria tjetër mande e merr aty e çon e çon më tutje. Çfarë kanë bërë këto? Hapat e shtetëndërtimit ndërtimit të Kosovës që kanë ardhur deri në këtë pikë ku është dashme dialogu për një herë si proke, për integrimin europiane, tash kanë degradu mrapa. Qeveria është e mërë situatën shumë më të keqe se sa so që e kalon. Unë un jam i bindun që në qeverinë arshme, ne do të alëthejqim vetëm, por ne do të amarë qeverinë në një gjendje shumë më të degraduar, shumë më të keqës se sa so që e kemi lonë në mars të viti 2021. Atëherë e ke kemi lonë, si më thënë, të, të të konsoliduar procesin e dialogut, të dakorduar me alatët e tonë për një orë si përgjë. Çfarë do të bëjë Çeveria e Kosovës? Vetëm të mbajë atë kurs. Kërkoj që dialogu të bëhet vetëm për një orë reciproke. Më të drejtë kem kërku heqen e, e tabelave, edhe ka pas vendim që vërin për aprake pra, mm. që të heqen ato. Po në koordinim me alatët i shtyn ato ato tabele, edhe për 1 mui, edhe për 2 mui, edhe për 3 mui, edhe për 6 mui shtyn ato tabele. Edhe nuk bohet nami, sepse ti objektivin përfundimtare ke margeshin për njohje. E. E, e, se, edhe, pra, edhe nuk...